Pa humbur kush këmë të pyetja e parë. Assalamu alaikum, rahmetullahi, hoxhë nderuar. Si mund të ma shpjegoni këtë thënje të Ibn Taymija, rahimahullah, në dynja është një gjenet, a i cilë nuk hën në këtë gjenet, nuk ka për të hyrë në gjenetin e ahiretit. A është fjala edhe për ata që falin namaz edhe që nuk ndjen kënaqësi, apo vetëm për jo besimtarët? Nuk ka dyshim se thanja Ibn Taymijes është shumë do me thanë se edhe ka kuptimin e vetë. Nga se ai i cili në këtë dynja është një gjenet, ai që nuk futet në te, gjeneti dynjas është knatësia me Allahu në madhru. Gjeneti dynjas është embelsira, është prehja shpirtërore që ndjenë muslimani në raportet me Allahu në vetë, me Zotin e ti. Njohja e Allahut, dashuria ndaj ti, frikë respektin ndaj ti, përkushtimi dhe madhrimi i ti, namazi për Allahun, agjerimi për Allahun, dashuria me zveti për Allahun, punt e mëdha dhe të mira, të cilat i bën njeriu për hatër të Allahut Azza wa Jalla. Sa ndjen njeriu kënaqësi në këtu punë, apo me fjalë tjera, a ka diçka në këtë dynja më të ëmbël dhe më të dashur, më shumë që të pushon shpirti e që të cohet zemra, se sa këtu që i cekum dhe të tjera? Dhe kjo nuk do të thotë që njeriu gjithmonë me qenë të njëjtën shkallat, njëjtën nivel, sepse kjo po thotë nga një herë, a shërë edhe për ata që e falë namaz dhe nuk ndjenë kënaqësi, a i zbohet pa ndjenë kënaqësi. Por nga njëherë nuk ndjenë kënaqësi, sepse mësim pas ndjenë kënaqësi, në sinës nuk ishë falë heqë, po vetë vullneti ti, bindja, dëshira, shtyria ti për mi përkushtu Zotit, mi përullë Allahot, ajo është alamet i manët, ajo është kënaqësi. Njeriu të madhru Zotin knaqet. E natyresht, jo gjithmonë njëjtë prapoj për seres, por herë. Herë knaqet ma shumë, herë knaqet ma pak. Pra të arsye ka thonë një prej ulemave të selefve, kalojnë mu disa ko, pra kanë herë vinë disa qashtë, disa momente, të lumtura. Sa që themë, nëse në këtë shkallë të lumëturisë dhe të kënaqësisë janë gjenetlit, oh, sa mirë koka, që më do më shumë, mjafton. Wallahi, edhe unë e thëmë ashtu ndo njerë. Edhe unë e thëmë për veti, o zëtë, po vë që shtu me qenë gjeneti, ja vlenë me punu për që atë gjenet të njëten. Nga njerë ku njeriu, kënaqet me Zotin e ti. Edhe të mirat e dënjas që shfrytëzon i bën për Allah. Te bareke ve teala. Knaqet. Sikurse ne jemi vëllezër me musliman. Sikurse atmosfera e Ramazanit. Sikurse namazi, haxhi. Sikurse meditimi e namazi natës. Punë të mira, atë shumë njëri unë nga njëherë njën vetën të knaqë, i knaqër, sa që thotë, ah, nëse ka që është knaqësia e muslimanëve, e gjenetlive në gjenet, mjaftan, mjaftan. Pra, Allah i madhruar, së kurse ne ka sijil edhe haromen e gjenetit këtë dënja, së kurse ja mundësën muslimanëve që ta
në hatin aromën e bukur të gjenetit dhe të shijojnë shijën e gjenetit. Para se me pa gjenetin hakikat të vërtit. Kja është prej imanit dhe është prej përgëzimeve që Allahu i madhruar u asjel rëbët të ti. Pra të arsyje ka thanë dëshnanën tjetër në një prej ulemave dë vjetër me sakin gjënajen ehlët dënja, të shkërjet këtë njerës të dënjas, në numëri madhë, kërë gjumin ha kanë dalë këta prej kësaj dënjaje këta shkërjet dhe vë ma dhaku atjebë ma fiha nuk e kanë shijuar më të mirë në të dënjas. Gjënajt dhimë të një, dhimë. Ndoshta ai ka jetu në për hotele shumë të larta dhe kushte shumë të mira dhe, por, kur që. Ama e kënaqshme dhe ma shumë djeniri u ndjen prehje dhe kënaqësi e në namaz të azami, apo kur është i uritur në maksimum që është e mërë mali për bukë, për kalën eja, se të hanë bukën kalej, dërsa knatësia e namazit e për cjellë dhe mëtej, dhe vetë sa ishtohet. Nga ki kontekst, muslimant, kur arrin ki të shkallë, natyresh ki shkallë është njërë reciproke, jo të gjithë, e shijo njëjtë, dhe kështë shijën shumë shpesh, dhe kështë marralë, si në pas imanit dhe përkushtimit ndaj Allahut. Por, njëve në kujtojtë, në anën tjetër, për me dha nga heret të i vla që thëtë spëndjim kënëci i namaz, edhe hadithin e handhale, se cili është ankute Ebu Bekri, bashkë me Ebu Bekri në shkute pejgamberi, sallallahu aleyhi wa sallem, dhe i kanë thënë, ja Rasulullah, kur jemi ty, për kënaqëm, pëndjim vetën, si me kanë gjenet, ndryshe krejt, por kur po të këthim shpinën ty, e po zatetëm të kohë me gra, me femi, se kurse po na adopsohet imani dhe mas është kjo val, ndo një hipokrizia po mënafik luk. E pejgamberi ka thonë, sallallahu aleyhi vësallem, aja hanëdhale, kështu është jetë njeriut. Kështu është jetë njeriut. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Sa i madhë, sa i mirë, është kjo islam, vërtet me të dhimë të ta njerës të cilët, nuk e shijojnë kënaqësinë në islamit, të dhimën ata njerës. Pasha Zotë të dhimën ata njerës. E pas taj sama të afer të qinjef, të dhimën ma shumë, e sama të afer të dhimën edhe ma shumë. Tho ish kretik. Sa ka nga për këtë dënja? Sa është mundu për këtë dënja? O mundu e mi marrë matë mirat e dënjas, po në realitet ka dështu, se matë mirat të dënjas nuk diti me shërëtësu. Pra, gjenetet të dënjas. Kjo është pika shkurtra kuptimi i fjallës e Ibn Taymijes. Allahu në bëft me qenë atë shkallë që e ndjejnë gjenetet në këtë dënja para se me ndjejnë në realitet kur të futimin të inshallahu ta.